Izraelin, të vendosin marrëdhënie diplomatike. E di dikush janë vendet që do antarsohen në BRICS në janar dy vendet? Se është BRICS plus 40 vende që do antarsohen në janar. Po, interesante. Irani dhe Arabia Saudite, të cilat 6 muaj përpara bën një marrëveshje me njëri tjetrin. Po duket ai qëndron Arabia Saudite asaj marrëveshje kur kërkon nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës teknologjin për prodhimin e bombës bërthamore, garanci të në kushtet e NATO-s, sikur të ishte një vend antar i NATO-s, atëherë do të s'është një vend i BRICS-it. Tani un po të them çfarë do ndodhi në janar. Dhe kjo nuk është një teori, kjo është një fakt. Dhe un po të them. S'është teori, janë ishin negociata. Okej, Ilir, të lutem tash. Okej, vazhdo. Ti më thua mua që e ka komanduar Irani nga përtej, ndërkohë që këta që i kanë kufi, të cilët paguan gjithë nga Arabia Saudite dhe nga Katari, se zyrtarisht Hamasin e mban Katari dhe leadershipi politik i Hamasit është në Katar. Edhe Beogradi është shumë më larg nga Kremlini, po gjithsesi andej komandohet. Po jo, pra nuk komandohet Beogradi nga Kremlini, ta kam ashtu. Beogradin e ka bërë Vučići nga ty me ata të vetë, tash ç'a. Okej, kthemi tek tema, kthemi tek tema ditës. Vim te tema. Pra ka një përgjegjësi arabët. Janë të gjithë në blok Liga Arabe që është në Kairo. Janë sot që plasin protestat para 3 ditësh. Janë të gjithë kundër Izraelit. E diti kush është vendi që qeveria e parë që bëri deklaratën mbështetjes për Hamasin? Iraku, vend arab që drejtohet nga politikanë të cilët 20 vjet më parë. Vend satelit i Iranit. Po kur u bë sateliti i Iranit, o Ilir? Po u bë kur u shpërbë, kur vajti perëndimi, pushtoi, rrëzoi regjimin sepse ata. Po a është vend satelit i Iranit? Jo, s'është vend satelit i Iranit. Zyrtarisht është vend partner, zyrtarisht është vend partner i perëndimit. Dhe ka dhe një gjë tjetër që ta dishim, me që po flisnim për situatën e tensionuar. Ka 6 muaj në Irak që mbahet peng një qytetare izraelite. Qeveria e Izraelit dhe është një grupim që quhet Hezbollahu Iraken. Që është një zgjatje e Iranit atje, dhe qeveria e Izraelit është munduar me gjitha format që ta lirojë këtë qytetare. Pra, çështja është që bota arabe nuk është kështu siç e tregojmë ne, që bota arabe është e moderuar dhe kanë qenë. Jo, bota arabe kur vjen puna tek Izraeli i ke en blok, vetëm Emiratet e Bashkuara Arabe për punë biznesi dhe për shkak të lidhjeve me perëndimin e toleruan sa e toleruan këtë punë. Pjesa tjetër, Ilir, nuk ka ndryshuar. Kufiri më i sigurt, paradoksalisht i Izraelit, e di kush ka qenë gjithë këto 60 vjet? 70 vjet? Siria. Pjesa tjetër e arabëve ka qenë gjithmonë ta shojmë. Tash dua të shoh se çfarë do ndodhi me Lartësit Golan. Dua të shoh çfarë do ndodhi me Jordaninë. Unë kam qenë në Lartësit Golan nga të tre anët, dhe nga Libani, dhe nga Siria, dhe nga Izraeli. Dhe kam pamirë se si është aty, por aty janë druzët ata që rrin, popullsia që rrin mes. Po unë tani duhet të shoh atë që tha Etjeni përpara. Shumica e popullsisë në Jordani është palestineze. Pra nëse ndodh ajo që do të ndodhë në Gaza, sipas te çfarë do bëjnë jordanezët? O do rrëzojnë mbretin o do futen Izrael? Se nuk është kaq kjo llaj kjo punë që bëri një deklaratë në Bruksel njëri dhe ata përgjigjen. Nuk është kështu. Kan tentuar dhe në shtatorin e zi. Arabët të rrëzonin mbretin, por arabët është kohë tjetër. Është kohë tjetër i lirë, kanë ndryshuar gjërat, nuk pritet kur të ndodhte kjo që ndodhi. Ndaj unë them që arabët këtu kësaj radhe duhet punuar fort me Egjiptin dhe me Ligën Arabe. Sepse kërcënimi nuk vjen nga edhe Turqia është me Hamasin. Turqia madje është një nga financuesit e Hamasit. Një nga stërvicit e Hamasit, në 2008, në qëfëse të kujtohet, e bëri me show ushtarak, Erdogani më shtetin dhe Hamasit dhe Gazës. Por edhe Turqia dhe Irani nuk janë Arabë. Këta në Palestinë, palestinezët janë Arabë, dhe roli i Arabëve dhe i Ligës Arabe duhet edhe njëherë të rivlerësohet dhe të jepet ajo hapësirë në negociatën e madhe, në negociatën geopolitike, për të parë se çfarë do të bëhet në të ardhmen. Duan të fshijnë fare shtetin e Palestinës? Apo do t'i lënë palestinezëve shtetë? Dhe nëse do t'i lënë shtetë, çfarë forme shteti do t'i lënë?